Verifikojmë kodet e sigurisë 011781. Ju lutem, po. 011789. Zoti Laze, dil këtë atë lutem. Dil këtë atë lutem, dil këtë atë. Dil këtë atë lutem. Lëre kutin, se po viri... O, Daniel, mere pa kutin të lutem. Mere pa kutin të lutem. Po. Mere pa kutin të lutem. Po. Atëre, fillojmë verifikimin e... Mere pa kutin të lutem. Mere pa kutin të lutem. Oh. Mere pa kutin të lutem. Laze, ikande të lutem. Të rriqe kutin. Të lutem, largoj atë qerozin që ande, iqë atë që ande. Po. Dini, o, djema, largojni pra këta djemë. Largojni, ju lutem. Qetësohu. Që t'jemi saktun, morëm me vendim në apin e kësaj kutije? E bom vendimin që parë, po. Laze, largohu, t'lutem që aty. Largohu që aty. Po them, ullu në tavolinë. Po. Kemi atëre që ta bëjmë edhe një herë nga e para. Atëherë propozojmë të hapim kutinë e votimit për kryetarin e mini bashkisë. Jam në rregull?